në faqen 3, drejtuesi e seancës në seancën e kaluar ka verifikuar kuorumin e vendimarrjes dhe rezulton që janë 68 deputet prezent. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ju jam drejtuar zyrtarisht ju dhe sekretarit votimit dhe nuk kemi ende një përgjigje për të shpallur pavlefshmërinë e votimit të seancës së kaluar. Në përputhje me rendin 55 të rregullores së kuvendit, që procesi votimit të hapet, do duhet marrin pjesë në votim dhe kuorumi do duhet të jenë 71 deputet. Ndërkohë që në proces verbal është evidentuar qartë ajo gjendje që ishte në seancë, që në procesin e votimit kanë marrë pjesë 68 deputet. Prandaj në përputhje me Kushtetutën e Republikës Shqipërisë, denenit 55 të regulore së kuvëndit Shqipërisë, kërkoj nga ju, zonja drejtuese e seancës, se nuk keni qenë ju në drejtim, ka qenë një kolege tjetër, të shpallni pavlefshmërinë e votimeve, të gjitha votimeve të seancës së kaluar, dhe kjo të reflektohet sigurisht edhe në proces verbalin e seancës së shkuar. Faleminderit. Faleminderit, atëherë ju bëjmë dije që sekretariati ende nuk ka